Ky është horoskopi për sot këtu në GotaNews. Dashi, disa surpriza të bukura mund t'ju ndodhin sot, por do të duhet të ngadalësoni ritmin për të përjetuar me të vërtet. Detaje specifike janë ato që e bëjnë një ditë të veçantë, dhe nëse I kushtoni vëmendje, nuk do t'i vini re ato. Kur dikush ju jep një kompliment, do të kaloj pa u vënë re sepse jeni shumë I zënë me disa gjëra pa rëndësi. Demi, emocionet tuaja të thella do të jenë një aspekt I fuqishëm I zgjedhjeve që ju bëni sot, gjë që duhet ta bëj ditën tuaj më të lehtë. Në vend që të lidheni me të mirat dhe të këqijat e çdo opsioni ose mundësie të vogël që hasni, shpejt do të jeni në gjendje të shihni se çfarë është e përshtatshme për ju dhe çfarë mund të jetë më e mirë për dikë tjetër. Binjakët, ju mund të zgjoheni me shumë energji të lartë sot, gjë që do t'ju ndihmojë të përballoni ditën me optimizëm. Kjo ndjenjë do të vazhdojë të rritet gjatë gjithë ditës. Bisedat e vogla do të evoluojnë shpejt në një lidhje më të thellë dhe do të pyesni veten pse I keni lënë në kufit të jetës tuaj për kaq shumë kohë. Gaforrja, mund të duket sikur keni disa zgjedhje të vështira për të bërë, por nëse I shikoni ato përmes një lente të freskët, do shihni që zgjedhjet në të vërtetë janë mjaft të thjeshta. Për t'ju ndihmuar, merrni ndonjë mendim nga miqtë. Mos u shqetësoni se do të dilni si të dobët ose të pavendosur. Njerëzit në jetën tuaj duan t'ju ndihmojnë. Luani, keni kujdes që të mos lejoni gjërat e parëndësishme të përfshihen shumë në zgjedhjet që bëni sot. Nëse bëni diçka vetëm sepse mendoni se do ju bëjë të dukeni mirë, mendoni përsëri. Bëni zgjedhjet tuaja bazuar në atë që është e drejtë dhe jo në atë që ju shkon më mirë. Virgjëresha, nuk ju nevojitet të thelloheni shumë për të arritur komedianin tuaj të brendshëm sot. Do të dalë në pah duke ju lejuar të argëtoheni dhe t'ju ndihmoj të kryoni më shumë argëtim kudo që të shkoni. Edhe nëse shakaja juaj është e tepruar, ata do të ndjenjë se ju jeni një person I mirë. Peshorja, biznesi juaj është biznesi juaj, prandaj mos u turpëroni për të mbrojtur atë nga miqt dhe familja kurështare. Mund të kenë vlerë ato që thonë ata. Por gjithashtu mund të kenë vetëm shumë zhurmë. Ata I shohin gjërat nga perspektiva e tyre dhe ata kanë agjendën e tyre. Akrepi, sot ju mund të ndjeni një tërheqje gati magnetike drejt gjërave të bukura. Njerëz të bukur, muzikë të mrekullueshme apo ndoshta edhe ushqimet. Këto janë ato që dëshironi. Dilni nga rutina e përditshme dhe shihni bukurinë që është përreth jush. Eksploroni kultura të reja dhe do të shpërbleheni. Shigjetari, ju jeni në një fazë të ditës së tani, por kështu janë disa nga miqt tuaj aktualisht. Flisni me njerëz të tjerë në jetën tuaj. Nuk ka shumë rëndësi se për çfarë flisni: politik, muzikë, njerëz të famshëm, ushqim. E vetmja gjë që ka vërtet rëndësi është që të gjithë ju po ndjeheni të sinkronizuar me njëri tjetrin. Britçapi, këshilloheni që të kaloni më shumë kohë me njerëzit tuaj të afërt. Nëse ndiheni sikur nuk keni kohë të mjaftueshme për t'i dhënë gjithë secilit në jetën tuaj, atëherë rrezikoni të krijoni përshtypje të gabuar. Në punë mund të merrni disa informacione të rëndësishme. Ujori, nëse karriera juaj ndihet sikur nuk po shkon atje ku dëshironi, duhet të bëni disa punë të tjera. Kjo mund të kërkojë hulumtime të projekteve të ardhshme. Varet nga ju se sa ambicioz dëshironi të jeni. Por nëse nuk jeni të kënaqur, I vetmi person që mund të rregulloj situatën është ju. Peshqit, sot mund të merrni disa informacione të rëndësishme që mund të çojnë përpara karrierën tuaj. Mos lini asnjë mundësi t'ju shkojë dëm. Në dashuri kaloni më shumë kohë me partnerin. Duket se marrëdhënia juaj ka nevojë për një nxitje.